Qoft mafia ruse apo mafia italiane, elementet kryesor të krimit organizuar janë më vdekjeprurësit. Megjithatë, a keni menduar ndonjëherë për atë që qëndron nën sipërfaqe, se cila është jeta e përditshme e një antari të mafias ruse? Videoja e sotme do të trajtoj pikërisht këtë temë. Për më tej, le të shohim disa gjëra që nuk i keni hasur më parë. Në kundërshtim me atë që njerëzit mund të mendojnë, krimi organizuar ishte krijuar në Rusi shumë kohë përpara shpërbërjes së Bashkimit Sovjetik. Studimet vërtetojnë se krimi organizuar ekzistonte në perandorinë ruse që në periudhën e fundit të monarkisë ruse, nga viti 1721 deri në vitin 1971. Megjithatë, deri në epokën e Bashkimit Sovjetik u shfaq vori Vizakon ose hajdutët e ligjshëm. Këta hajdut e bën veten udhëheqës të grupeve të burgjeve në kampet e punës sovjetike, duke krijuar kështu një emër për veten e tyre dhe përfundimisht kodi i tyre i nderit u bë më i përcaktuar. Kodi i sjelljes së hajdutëve u quaj thjesht Vorovskoj zakon ose hajdutët e ligjshëm dhe është një pjesë organizatës së mafisë ruse edhe sot. Çdo grup i mafisë ruse është i detyruar të jetojë dhe të bindet kodit të hajdutëve, i cili parashikon se një hajdut është i detyruar të braktisë të afërmit e tij, nënën, babain, vëllezrit dhe motrat, dhe gjithashtu të mos krijojë familje, pra të mos ketë as bashkëshorte as fëmijë. Ata janë të detyruar të mos punojnë asnjëherë, pra të punojnë vetëm me të ardhurat nga vjedhjet. Kodi përcakton gjithashtu se të gjithë hajdutët janë të detyruar të ndihmojnë hajdutët e tjerë. Kështu që ndërsa epoka e Bashkimit Sovjetik nuk e krijoi në mënyrë të drejtpërdrejt krimin organizuar në Rusi, mund të themi se e katapultoi atë në qendër të vëmendjes. Pas përfundimit të luftës së dytë botërore dhe vdekjes së Josef Stalinit, udhëheqësi të dytë të Bashkimit Sovjetik, i cili ka shumë të ngjarë që çoi në rënjen e Bashkimit Sovjetik, më shumë banda u shfaqën në tregun e zi dhe lulëzua në një kohë të shkurtër. Këto banda filluan të shfrytëzonin qeveritë paqëndrueshme të ish republikave. Sipas ish drejtorit të FBI-s, Louis Free, mafia ruse përbënte kërcënim më të madh për sigurinë kombëtare të SBA-s në atë kohë. Në vitin 2020, Elaine Bauer, një kriminolog francez, tha se grupi kriminal rus është një nga organizatat kriminale të strukturuara më së miri në Europë. Ata ishin të organizuar pothuajse si një forcë ushtarake. Deri në vitin 2012, rreth 6000 grupe mafioze ekzistonin në Rusi dhe mbi 200 prej tyre kishin shtrirje globale. Çuditërisht, antarët e këtyre grupeve të ndryshme janë ish të dënuar, zyrtar të korruptuar dhe udhëheqës biznesi, njerëz me lidhje etnike ose njerëz nga i njëjti rajon me përvoja dhe lider të përbashkët kriminal. Si pas ulumtimeve, mafia ruse është një nga më të fuqishmet e më të rrezikshmet nga të gjithë organizatat kriminale në botë. Dhe duke gjykuar nga raportet e vitit 2022, është ende ndër sindikatat më vdekjeprurëse dhe më të fuqishme të krimit në botë. Në fakt, FBI i quajti ata një superfuqi kriminale si rezultati përfshirjes së tyre në zhvatje, trafik njerëzish, kontraband metalesh të çmuara, pastrim parash, mashtrim, kontraband armësh, trafik narkotikësh, grabitje dhe përfshirje në tregun e zi. Edhe pse antarët e bandave mafioze ruse karakterizohen nga kriminal, hajdut dhe grabitës, ajo ende mbetet një sindikat e krimit organizuar. Një nga operacionet e saj përfshi një shkollë të formimit profesional, ku të rinjve u mësohet arti i mashtrimit, vjedhjes dhe grabitjes. Biznesmenët rusë duhet të kenë kujdes për këta djemë që të mos përfundoj duke u bërë viktima të bastisjeve të korporatave të përfolura shpesh. Studimet kanë treguar se një nga elementët kryesor të ekonomisë ruse është klasifikimi korporatave. Klasifikimi ndodh kur dhuna përdoret për të marrë pronat e dëshirueshme në pronësi të konkurentëve ose individëve me më pak lidhje politike.
Sipas një vlerësimi zyrtar, qindra mijëra biznesmen rus kanë qenë viktima të bastisjeve të korporatave dhe shumë prej tyre ja kanë dërzuar biznesin e tyre grabitçarve të mafias, pasi ata dhe familjet e tyre janë kërcënuar ose sulmuar nga krimi organizuar. Të tjerët kanë kërkuar të investojnë fitimet dhe pronat e tyre të vlefshme jashtë vendit. Krahas klasifikimit të korporatave, krimi organizuar në Rusi përfiton gjithashtu nga grabitja burimeve natyrore si peshku, lëndët dryshore dhe kafshët e egra. Besohet se mafia ruse ka qenë kontribuesi kryesor në tregtinë e paligjshme të peshkut. Sipas një raporti, ata kanë qenë në gjendje ta bëjnë këtë duke krijuar lidhje të rëndësishme me kriminalet profesionistë japonisë, yakuzat, të cilët si homologët rusisht folës marrin role kyçe në portet e vendit të tyre. Një tjetër operacion që u shfaq si rezultat i rënjes së Bashkimit Sovjetik ishte trafikimi i qenieve njerëzore. Grupet mafioze ruse ndërtuan një treg dhe një sistem global shpërndarjeje për gratë slave të trafikuara për prostitucion. Me sa duket, bisedat për ndërgjegjësimin për trafikimin e qenieve njerëzore u rritën për shkak të shkallës me të cilën gratë rusisht folse detyroheshin të kryenin prostitucion jo vetëm në vend, por në mbar botën. Fatkeqësisht këto gra janë injoruar pothuajse tërësisht në mafinë ruse, pavarësisht nga kontributet e tyre globale. Hajdutët e ligjshëm e largojnë vëmendjen e tyre drejt bandave, tregtisë së armëve dhe vrasjeve me pagesë. Nëse një person ka shumë denoncime për grabitje ose krime të tjera, ai bëhet pjesë e grupit Vorivizakon dhe merr një kuror përmes një ftese për një fillim operacioni. Megjithatë, përfshirja në një grup mafioz nuk mund të ndodhë nëse nuk ka një rekomandim nga një anëtar aktual dhe nëse kandidati i ardhshëm betohet se do të pranojë. Nëse të dy proceset përfundojnë me sukses, anëtari apo përfshirë duhet të ndërmarrë një operacion. Pseudonimet zgjidhen përmes një procedure serioze, ku përfshihen edhe të rinjt. Vlen të përmendet se nuk bëhet fjalë për një pseudonim të zakonshëm. Thuhet se ky proces është shumë i ngjashëm me procesin e induksionit të priftërinjve në kishat ortodokse ruse dhe gjorgjane. Edhe sot kur përcaktohet një prift, i vjet një emër i ri që i referohet një figure në kishë që mund të konsiderohet si një rol model për priftin e ri. Pas induksionit, vori zakonisht bën tatuazh një yllë në gjunjë ose shpatulla që tregon antarësimin e plotë. Klani Vizakori ka një gjuhë të tyren e cila ka një kornizë gramatikore ruse për një leksion të ndryshëm. Për shembull, fjala vori përdoret për t'i referuar udhëheqësit të një bande kriminale që zotohet për një besim të përbashkët nga udhëheqës të tjerë. Duhet pothuajse një nismë ngjashme me atë që shpjegua më parë për të bërë vor. Kushdo që njihet me pseudonimin vor, dihet se merr pjesë në aktivitetet e një grupi mafioz. Në epokën e Bashkimit Sovjetik u bë burgosja disa prej këtyre djemve deri në epokën e post-sovjetike. Sipas të dhënave të kriminalitetit, vori i parë që u kurorëzua ishte Yegor Fileratov dhe ai u kurorëzua në vitin 1916. 4 vjet para kësaj, ai ishte antar i vllazërisë Prodovori, e cila ishte vendosur në një burg të Moskës. Vëllazëria Prodovori kishte një strukturë të ngjashme si Vori Vizakon. Megjithatë, në ato kohë, vëllazëria përbëj nga hajdutët e xhepave. Me kalimin e kohës, filloi të mbushej me kriminal profesionist dhe krijoi një fond të përbashkët të kontrolluar nga kryetari. Ishte detyra një antari të përcaktuar të informonte antarët e tjerë të vëllazërisë për lëvizjet e parave. Rreth asaj kohe, autoritetet në Rusi kishin kriminalët si numër 1 në listën e objektivave. Kështu që antarët e vëllazërisë u arrestuan dhe u hodhën në burg përfundimisht. Por me themelimin dhe zhvillimin e Vorovski Zakon, vëllazëria u rrit në pushtet. Nga fundi viteve 1950 deri në fund të viteve 60, vëllazëria filloi gradualisht të rritet në numër. Një tjetër antar që kontriboi në rritjen e numrit të bandave mafioze ruse është Vjasha Slav Ivankov. Ivankov është konsideruar një lider i rangu të lartë i krimit, jo vetëm në të gjithë Rusinë, por edhe në Shtetet e Bashkuara. Ivankov ka lindur në Republikën Sovjetike të Gjorgjisë dhe është rritur në Moskë. Si pas avokatit të ti në Moskë, ai së pari shkoi në burg pas një zënke në bar ku pëmbronte nderin e një gruaje. Vetëm kur doli nga burgu, filloi të ngjitej në shkallën e krimit sovjetik përmes tregut të zi.
Sipas autoriteteve ruse të zbatimit të ligjit, Ivankov krijoi një organizatë kriminale të quajtur Solntsevskaja në vitin 1910. Një nga aktivitetet e paligjshme për të cilat organizata ishte e njohur, ishte përdorimi i dokumenteve false të policisë për të kontrolluar shtëpitë e njerëzve të pasur dhe për të vjedhur para midis sendeve të tjera me vlerë. Dy vjet pasi Ivan bashkëformoi organizatën, ajo u arrestua dhe u dënua për vjedhje, falsifikim, armë zjarri dhe trafik droge. Edhe pse ishte dënuar me 14 vjet burg, ai doli më herët. Falë ndërhyrjes së një politikani të fuqishëm dhe një rishfeti në gjykatën e lartë ruse, ai kreu vetëm 10 vjet dhe doli dhe thuhet se u bashkua me ajdutët e ligjshëm. Sipas Aleksandr Litvinenko, Ivankov ishte kreu i trafikut të narkotikëve të rrjetit Uzbekistan në Shtetet e Bashkuara. Ndërkohë kjo nuk ishte një gjë shumë e zakonshme me grupet mafioze, sepse antarët gjithmonë prisnin që shefa të jepnin urdhrat përpara se të bënin një lëvizje. Por në rastin e Ivankovit ai dilte dhe zhvaste vetëm. Sipas Wikipedia, ai ishte aktiv kriminalisht në Shtetet e Bashkuara. Ndërkohë me marrjen e një vize në SBA, ai kishte gënjur se do të punonte në industrinë e filmit. Kompania e tij kryesore ishte Slavi King, por ajo ka përfundimisht në 5 qershor 1998. Ai u akuzua për zhvatje për rreth disa miliona dollarësh nga një kompani investimi e njohur si Summit dhe e drejtuar nga dy biznesmen. Ndërkohë Ivankov është dënuar në burgun federal të SBA-s për 9 vjet e 7 muaj. Shkojmë prapë në radhët e kriminalëve për t'ju prezantuar me djalin numër 1 që njihet gjerësisht kur flasim për krimin organizuar rus. Ai është Semyon Mogilovich. Mogilovich lindi me 30 qershor 1946 në një familje hebre në lagjin Kibbutz Podil. Sipas FBI-s, ai ishte kontakti kryesor i pastrimit të parave në rrjetin e organizatave kriminale. A i ndërtoj shpet një organizat kriminale shumë të strukturuar, ku shumica antarve janë të afërm të ti. Bashkimi Europian dhe Shtetet e Bashkuara e përshkojnë atë si bos i bosve të shumicës së sindikatave të krimit rus në të gjithë botën. Gjithashtu, Ministria Brendshme Ruse e identifikuan Mogilovich si bosin e më shumë se 300 bashkëpunëtorve kriminal që vepronin në më shumë se 30 vënde në Europë, Azi dhe Amerikën e Veriut. Bosi bosve dihet se është përfshirë në një shumëllojshmëri të gjerë aktivitetesh kriminale, duke përfshirë vrasje, grabitje, trafikimin e grave për prostitucion, trafik armësh, pastrim parash, trafik droge, mashtrim bankar me letra me vlerë dhe në shumë vënde korrupsionin e zyrtarve politik. Grupet e krimit organizuar rus, duke përfshirë grupet e udhëhequra nga Mogilovich, u zhvilluan duke planifikuar dhe kryer krime të sofistikuara financiare të kryera përmes depërtimit në rrjetin financiar global dhe tregjet ndërkombëtare të letrave me vlerë. Në vitin 1997, divizioni FBI-s në Filadelfia, në partneritet me Shërbimin e të Ardhurave të Brendshme, Komisionin e Letrave me Vlerë dhe Shërbimin Doganor të SBA-s, nisi një hetim për mashtrimin e letrave me vlerë në lidhje me YBM Magnex, një kompani me bazë në Budapest, të drejtuar nga Mogilovich. Bazuar në një hetim të gjerë, Mogilovich u padit në distriktin lindor të Pensilvanisë me 13 mars 2002. Me 23 shkurt 2002, Mogilovich dhe 3 bashkëpunëtorë u akuzuan për vepra të shumta në një akt akuzë në distriktin lindor të Pensilvanisë. Duke përfshirë akuzën për pastrimin e parave, mashtrim të niveleve dhe llojeve të ndryshme dhe shumë shkelje të tjera. Në akt akuzë përfshin njoftimet për konfiskim ndaj Mogilovich të mbi 50 milion dollarëve. Mogilovich aktualisht kërkohet nga Departamenti Amerikan i Shtetit që ofron një shpërblim prej 50 milion dollar për çdo që ka informacion për kapin e tij.